Regjizori Sajmir Kumbaro për pjekjen e Ministrisë së Kulturës për këthimin e ishki në studios Shqipëriere në një park arti, e veçmas në një muze filme, është e pozitive, por nuk harron të kthejë në kujtes tentativen e projektit të vitit 2011 nga ish drejtori Alba Film, Fatmir Musaj, projekti cili mbeti thjesht një ëndër. Fatmir Musaj ka pasur edhe një projekt konkret. Projekt dhe paret, i rreth $200,000 më duket. Në atë kohë ishin shumë. Dhe pastaj metet, si gjithçka, vetëm një dëshirë, një objektiv për të arritë një projekt të realizosh. Dhe sa shikon të realizosh më sot këtë projekt? Unë nuk e shoh të largët realizimin e këtij muzeu, nëse është dëshira. Po të kesh parave, dëshirë, gjithçka bëhet. Muzeu i filmit duhet të bëhet përmes marrjes së mendimit të kinastëve, thekson regjizori. Takimi që zhvilloi Ministria e Kulturës në diskutimin me arkitektët vendas dhe të huaj ishte pa prezencën e kinastëve. Puna është që njerëzit që janë caktuar me u marrë me këtë punë, me muzeun e filmit, është mirë të jenë kineast, sepse ato kanë çfarë thonë. Nuk mund të marrësh njëri ose një kritik filmi që ka punuar dikur në kinostudio, kurse po morë njerëz që janë sotëm. Dhe këtu më mirë se e din piktorët që janë ende gjallë, që është Alushima, për shumë, mund të flasi shumë mirë. Ai Astrid Tota, po që së shkëto është në Amerikë, po vjena ishë, shpesh. Ka piktor në Amik Prizereni, për shumë, që ka bërë filma, dhe mund të flasi këtë pjesën e kostumografisë. Kurse për gjithë filmin mund të flasi në një operator që omë që dhe kam me vjallë, sepse po ikim gjithë një nga një. Nuk ju kanë kërkuar mendimin tuaj ende dhe për realizimin muzeut filmit? Nuk jam gjelos për këtë punë fare, si jam gjelos fare për këtë punë, mund marrin 100 do, po të marrin njëri që i ti këtë punë, që i njef e di historinë e kino dhe mos me dhe vetëm atë që lezon libër dhe ja fusin kod do më të në emrat. Me gjithë shumë objekte të rëndësishme për të ndërtuar narrativin e filmit shqiptar në 60 vite, janë zhdukur si pas Kumbarës, e ku ai përmend armët piroteknike të përdoru në filmat me Gjerman dhe Italian, apo makinat e kohës, si dhe shumë kostume, nuk janë ruajtur, por a ishe një zgjidhje për mes ribërjës së tyre. Element, disa dëshmi, që fillon me kostumet e vjetër, me atë bishtelecin e Tinka Kurtit, që ka pas ke filmi Thana, me veshje dhe Maria Lokaresën ke filmi Fëmijët e saj. Kostumet. Kanë qenë aty dhe mund të ishte një dëshmi për të tregu një vlerë, një dokument. Tashti që nëse këto duhet të bëjnë prapë një muze të artit kinematografik, duhet të gjejnë këto kostume, ku janë, pjesa më e madhe. Dhe uniformave të ushtarëve që kena përdorur në për filma, nuk dihet ku ka shku. Në arkivin e filmit, këto që drejtojnë arkivin sot, janë interesu dhe i kanë këto kamera. Ka kamera që mund t'i e në të ka dhe janë zhduk për shumë. BE-i ka dhe 1.000.000 euro për të mbështetur muzeun e filmit, ku parashikohet të ketë hapësira për aktivitete kulturore, të zhvillohet industria kreative, e ku nuk do të mungojnë, as pargjet e gjelbra për qytetarët.